Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammed ibn Abdillahil Mebusi rahmeten lil alemin. Ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin. Sümme emma ba'd. Allahun Azze ve Celle efendim derim. Salavatı da selamat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yadır verim. Të ndërruar, selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Vazhdem me nasihatet me derset e Ramazanit, ku sot kemi shenjën e para fundit të kiametit, që është lindja e diellit nga perëndimi. Shenjat e kiametit, një pjesë prej tyre janë në veten tonë, në moralin tonë, një pjesë prej tyre do të ndodhin me tokën, një pjesë të tyre do të ndodhin me disa krijesa tjera, disa të tjera do ndodhin me disa shenja që ndërlidhen me qiellin, sikur se zbritja e Isa alayhis salam dhe Merath, e disa të tjera kanë të bëjnë me disa ndodhi dhe ndryshime që kanë me ndodh me honën dhe djelin. Në këtë ras përmend me ndryshimin që ka me ndodh me djelin. Njerëzit janë mësu që çdo ditë në mëngjes kur zgjohen, të edin se ka lind djeli nga kjon apo nga ajon, varësisht çfarë pozicionit e tokës janë. Një ditë kur do të zgjohen në mëngjes, sabah, do të kthejnë kryt me pa djelin aty ku me mija vite, apo me miliona vite, një zote din sa vite, është që djeli lind nga lindja, kur ta shofin djeli sosht ati, ka lind nga ona e kundërt. Ka dol djeli nga ona e perëndimit. Ajo henes ka lind a njerëzve, do t'ju bot shybe mës paska ardhë momenti që me perëndu, se zakonisht ka qaj onë, dhe çdo ere ka qajon ka përëndu djeli. Ajo në fakt, henës është duke linë djeli në atë dit nga përëndimi. Një dit e rëndë, e vështirë, e trishtushme, dhe një dit për cilën atë gjithë duhet të bëhemi gati. Mos na boje vakiqe, ajo dit të në ndodhe, edhe pse dita që do të ndodhe, ajo shenjë, shenjët e kiametit, në bito kanë me qenë vetëm njerëzit e këqi. S'kanë me mbetë mo njerëz dhe bura të mirë. E Allah më s'na sprovoh me konshosti e njerëzve tilë. E na i mundsoft që kështu t'jemi gjithë një dhe deri në fund në mesin e besimtarve, bura të mirë, zemër mirë, shpirt but, i badet gjithë, halala, domaqina, e jo, Zotë, me nësë përvu me e kalu jetën apo fundin e jetës tonë me njerës që nuk janë të mirë. Thotë Allahu Azza wa Jall, jo me jeti ba'du ajati rabbike, la jenfe'u nefsen imanuha lem tekun amenet min kabl. Thotë Allahu Azza wa Jall, dhe në ditën që kanë me dalë disa shenja, që kanë me ndodhë disa shenja të kiametit, që është për qëllim këto lindja djelit nga perëndimi, thot në atë dit që djelit ka me lind nga perëndimi, latën thë u nefësën imana. Atë dit njeri s'ka mi bo dobi imani. Që s'ka mi bo dobi imani? Nëse deri në atë dit je bo musliman, ke bo tybe, mirë, sitë, linde djelin nga përëndimi, ma imani dhe besimi askujt, s'ka mu bu kabull, s'ka mu pranu. Ama e dini qka interesant, se gjithë kanë me dasht mu bon musliman, ama nuk do të munden bon musliman. Dhe djetarët e kanë komentu këta e të kuranor. Pse? Pse gjithë kanë me dasht mu bon musliman, ama imani s'du pranohet ma. Se esenca dhe sekreti i imanit, besimit, është me besu Allahun dhe me besu shenjat e kiametit pa i pa. Me besu ti Allahun,
me besu që ka pejgamber, që ka melaqe, kështu, vetë pse Allahu na ka thonë. Nëse dikan për ju shepis, a i donë Muhammedin s.a.s. Ka si jo, veç ku thejna sallallahu alaihi wasallam, na knaqët zemra. Pa donë mu pati me pejgamberin s.a.s. Mos e vazhdo me naton, se na i mushe sytë me latë. Si zdojna me më pa me pejgamberin s.a.s. Po e ki pa, kur se ka pa. Me folë pak ma shumë për Muhammedin s.a.s. Iman litë, mu'minët mbushen me latë. A kur se kam pa, hiq? Veç e kanë ndëgju. Që o konë një pengamber, para 1400 vite, me emrin Muhammed, e Allah në ka thonë me da, shtate dhe na kete dajnat. Kur një farë lidhje s'kina matë? Aja Arab, Arab në Shqiptar. Aja në Arabi, në këtu në Shqipni jetëm. Po edhem, e kemi besu. Dhe me këtë besim gjithna, krenohemi dhe mburemi që besim në Allahu Azogjel dhe që besim në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E në ditën që do të lindë djelin nga perëndimi, se cilë që deri më tani më nuk ka besu, Allahu atyre imanin nuk do t'u apranoje. Se ma shiqare ka me dalë djelin nga perëndimi. Dhe më kur të ndodhe ajo, nuk kanë mu dalu mu'minët muslimant nga ata që nuk kanë besu deri më tani. Se pojnët e ishte, ti të bosh muslimant. Qëka do me dhe muslimant? Me u nështru, me u dorzu urnave të Zotit. Ta merë menja, s'ta merë menja, ti isë të intereson. A ka thonë Zotit, qështu? Qështu është? A ka me laqe? Ka me laqe. Kuri? A ka pejgamber? Ka pejgamber. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi ka mendosur në jetën e vorit çështu. Çështu ka mendosur kryq, stagfirullah Zot mos ta provo. Kur kush nuk thot për muslimanëve, ai keni vërejt dikush për muslimanëve tote, apo kush ka ardhur ja gjet kallzoje? Jo ndonjërs pa fe, ato thon kështu. Që na kur tregojnë për ahiretin, për kiametin, për natën e varrit, për ringjallën, ato thon këta janë prallla. I ka thonë kështu edhe Muhammedi s.a.s. i ka thonë, e satiru le uelin, prallat e pleqve të më parshmive. Ki ka thonë prallat më parshmive, pleqve i ka thonë. Ama kur do të linë të djelin nga perëndimi, edhe që këto që i thëshin Kur'anit dhe sunetit këto janë pralla, që në thëshin për rinjallën këto janë mashtrime, që i thëshin islamit dhe fejes opium, që njerëzve mu ampi mendjen dhe mi manipulu, kur ta shofin këto se kalin djelin nga perëndimi, kanë me dash me besu. Ama Allahu, s'ka me va pranu imanë, se kam i thonë, ju nuk besut ma para, shtash, nuk pranot ma imanë ju. A mu në du me votibe, s'mundet. Subhanallah. Dhe kjo neve si musliman, në nëzit, dhe në inkurajon, sa ma shpesh me votibe të Zotit. Sa ma shpesh mu pendu të Allahu Azza wa Jalla, sa ma shumë istikfar me bo të Allahu Azza wa Jalla, për gabimet dhe lëshimet tona që i bëjmë me dije, ndo njëre që i bëjmë edhe pa dije. Dhe kjo është e momenti i rëndë dhe i vështirë që Allahu askujt mos ka me apranu tibën. Dhe kjo gjë dëshmohet në surën En'am, ajeti numër 158, që e përmend Allahu Azza wa Jalla. Hadithet që tregojnë për lindjen e djedit nga perëndimi, thotë Muhamedi s.a.s. Thelathun i dha kharajna lajen fe o nefsen imanuha, lem të kun amenet min kabel. Thotë kur do të ndodhin tre ndodhi, kur do të dalin tre shenja të kiametit. Mas kësaj ma, askujt s'ka mi u pranu imani që nuk ka besu ma herët. Nëse s'ka besu ma herët, a i ka me dosh me besu, ama, ka mi thonë, nuk vlenjë që ta shimonjat. U dash të besojsh pa e pa djelin. Sa pengamber të kanarë, sa musliman, sa o gjallarë të thanë, mo, jeta e varit, sa o gjallarë të thanë,
ka Zot që na ka kriju, du të me besu Muhammedin s.a.s. si vula e pengamberve, sa gjallar, sa djetar, ty të kanë thonë du të mu falj, Allah me avundu balin në sejzet, ti thëshe këto janë prala, mashtrime, e ku të falshin për Allah dhe në aramin, ti thëshe më rëhet se jeta është liri, mu knaq, me bo që ka dë njeri u skala dhe aram, këtë, të kështu thëshe, shtash, e pove djenë ndo me besu, së mundet vonasht. Pas të e thotë Muhammedi s.a.s. Tullu është shemësi min maghribiha. Thotë kur do vje momenti që djeli ka me lind nga përëndimi i saj. Nga ona e kundërt e saj. Krejtësish nga ona e kundërt, ka me lindën djeli në hadithin që e shënon imam muslimin e sahihun e ti. Pas të e thotë pejgamberi s.a.s. Në hadithin që e transmeton e Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, la të kumë sa'atu hatta të të nërë shëmës min maghribiha. Thot, nuk ka për të bo kiameti, deri sa djedit të linden nga përëndimi i saj. Deri sa djedit të linden nga përëndimi i saj. Djeni është kries nga kriesat e Allahot. Dhe është kries e vogël nga kriesat e Allahot. Se ka shumë kriesa matë mdoja se djedit si yje, që do të të në asë që i dim. E asë që ka njësi matë se që mundet mi matë ata. Po neve ki djelë na duket shumë i madhë, shumë i nxehtë, shumë i fuqishëm, asë gjë nuk është. Madhështia e djelit, sa është madhështia e, apo madhësia, më mirë thonë, e disa yjeve tjera që janë shumë matë mdoja se djeli. Se thotë Muhammedi s.a.s., i gjithë qeli i parë me gjitha krejsat e veta, në krasim me qelin e dytë, janë sikur një halk, një unos. Këri pa të unosët e vogla? Me mardët atë unos, me gjujt me një shkretin, një shkretin të madha. Që është sot e njërë që mështë shkretina e Marokos, me mardë atë unos, me gjujt në shkretina. Mune e gjena, mune e shef, mikroskop dut me gjitë atë unos në shkretin. Thotë i gjithë qeli i parë, në krasim me qelin e dytë, o si kur ajo unoze e cilë është hedhë, është gjujtë me një shkretin. Po qeli i parë me dytin, në krasim me tretin, o qështu si kur një unoze vogël me gjujtë një shkretin. Po i parë i dyti, i tretin me të katërtin, qështu një unoze vogël, kur gjujtë. Parëm dhe me qelin e shtatë, që Allah e ka përshkryt. E ledhi khala ka seba se ma watin tibaka. Allahu është ai cili ka kriju shtatë katë qelë, tibaka. Njëra mbi tjetrën. Njëra mbi tjetrën. Dhe si që dhe në krasim me tjetrën, që të sa një unoz e vogël. Allahu Akbar. Edhe ki robi madhë, para më dhe ti mbrejnë da kësoj dunjoje, sa je përbalë zotit tëndë, asë gjohë nuk je. Nuk mundit atë me, asë me mikroskopat, matë më dojat botës me gjithë. Ky njëri i vogël merë guzimin, Allahu të mi bojë shirkë. Ky si një krijes kaq e vogël merr guximin Allahut me akthi fjalën. Allahu më thon hayya ala salat, atë s'kam vakt. Allahu thot hajde agjera, valla kam punë, sezon është tash. Allahu i thot mos e bën këtë, atë unë e bëj. Allahu na falte na përmirësoft. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fa idha talat faraaha an-nas amanu ejma'un fëdhalike la jenë fërë nëfësen imanua. Sotë Muhammedi s.a.s. kur kanë me pa njerëzit, kretë kanë me besu. Ama këtu manë nuk kam ju pranu asë kujtë imani. E përshkrun këtë moment Muhammedi s.a.s. Kur kanë me pa njerëzit, kretë kanë me besu. Ama imani s'kam ju pranu asë kujtë. Kotë që besojnë dhe aj besimi tyre do të refuzohë, do të kthehet prapë. Me u abo me dije, se të kishit besu dhe të kishit bo mirë vetës, jo se dikush është në zorë për besimin e juve, zdashtet me besu dhe rishtash, qërini pa imon, po në madhe. Mendoni se Allahu është në zorë për besimin tuaj, mendoni se Allahu fiton nga adhurimi juaj, jo Allah, ju fitoni, për vetje e bënë. Dhe të refuzot imani besimi, as kujtë s'kam ju pranu.
ولا تكون من الساعة وقد نشر الرجلان ثوبهما بينهما فلا يتبايعانه ولا يطويانه. Do të ka për të bu kja meti, i përshkun këtë hadith Muhammedit s.a.s. disa gjendje, disa momente, që me tregu se atë shpet ka mi undodh kja meti, dhe atë shumë ka mu amarë mendën njerëzve, kanë mu habit, sa që dy njerëz janë duke boshit blerje me blerje një tesh, kanë me shtru teshën për ta pa që mu bo shit blerja me blerja apo me shit, s'kan me mujt as me blej, as me shit. E ajë tjetëri thot, dhe ajë tjetëri thot, ka me shku, ka me mjel, baktin e ti, që me pi qumsht nga baktia e ti, ka me mjel, ka me mush, as ka me mujt me pi. Ajë tjetëri ka me ndreq havuzin e ti, për me pi uj, s'ka me mujt me pi uj. Ka me bo kiamet, ka me bo shkatrim. A ka me qenë shumë etëshëm për me pi ujë, s'ka me mujtë me pi ujë. A i tete s'ka me mujtë me pi qumshtin. A i tete s'ka me mujtë me bo allësh vereshe. Qëta bënd me dije, se mu askujt asgjo s'ka me interesu. Dhe askujt asgjo s'ka me mujtë me bo. Qitë blera s'ka me pasë më vlerë. Qumshti s'ka me pasë më vlerë. Ujë s'ka me pasë më vlerë. A ju ka munu e ka ndrejt që havuzin e ka regullu e ta ma mo... Kam ri momentit që mu knoq me pi prej ati ujt, s'ka me pi uj. Edhe t'ka më ndodh kja mejti deri sa njeri e ka marrë gojnë e bukës me hongër, edhe s'ka me hongër, ka me ela. Ka me imet pa e hongër. Edhe që ajo ka fshat e bukës. Në hadithin që e transmiton e Budherri radhiyallahu anhu, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith e përshkruan, Subhanallah, për kulljen e djelit kundrejt Allahot Azza wa Jalla. Këtu përshkruhet se djelit çdo ditë shkon i bën sejdë Allahot Azza wa Jalla. Kjo krijesë e madhe që sot elhamdullah e shihni rrezet e djelit, gjithë jemi edhe më të lumtur, jemi më të freskët, ndjehemi më mirë, koha më e bukur, më e mirë. Edhe gjithë kjo reflekton ndikon edhe në disponimin tonë. Kjo krijesë e madhe dhe e bukur, e cila neve na jep jetë, lumturi dhe shumë begati të kësaj dunjos, bereqet, kështu me radhë, çdo ditë shkon i bën sejdë Rabbul Aleminit. Shkon bën sejdë në arshin Allahut Azza wa Jall. Subhanallah, kur e lexosha këtë hadith, më shkoi mendja, thash si mund të dikush me kalu një ymër, një jetë, pa e vëndu kur balën e ti në sejshdhe. Pa e shiu këtë moment, këtë knatësi të përkulljes së robit në kryusit të vetë, dhe këtë moment që i vetmu ma Allahun Azza wa Jall, e ky moment që është moment komunikimi, ku robit komunikon me kryusin e ti Allahun Azza wa Jall. Si mund të me aliu vetë vetës, kur mos me shiu këtë moment? Vëllohë, ai që njëherë e shion, kur më nuk e braktis? Ndin nevoj, ja kërkon shpirti, ja kërkon trupi, ja kërkon mendja e ti, nevojën për të vëndu badhin e ti në sejgjde. Dhe këtë nevojë e ndjenë edhe krejsa tjera, por në forma dhe në mënyra që na nuk e kuptem. Por, nëse ka thonë Muhamedi sa osërëm se qashtu është, na hiq, kur nuk dyshemni një gjithit se qashtu në dothë ka. Dhe themi amen në më sadëkna dhe kjo neve në banë mina. Themi, a ka thonë Muhamedi sa osërëm, na e kimi besu dhe të nejtë, të njëtës jemi në nështru. Thote Budherri radhiyallahu anhu, i ka thonë Muhamedi sa osërëm sahabëve ti, e të drune e në të dhebu hadhi i shems, ka thonë, ojo shoktemi, a i kini kujtu ndo njëre djeli kur përëndon, ku shkon? Subhanallah, pyetje para 1400 viteve, gjë dikuja parashtrova këtë pyetje, tha kur së më ka shku mendja kur shkon djeli kur përëndon? Tha shqibe sa vjetë e kipo, kur së ka shku mendja? Tha hiq, kur së më ka shku mendja?
me kujtu, me undar, me analizu. A dini pse? Që si kuptojmë mirë ajetet kuranore, se Allah Azza wa Jalla shpesh na thotë në Kur'an, e fela yandhuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. E fela yandhuruna ila as-sama'i kayfa rufi'at. Apo wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Thotë Allah Azza wa Jalla, pse nuk ndalen njerëzit të ulen karshe, edhe ta shofin, ta analizojnë, ta meditojnë si Allahu e ka kriju devën. Devi është mrekulli është. Dhe devi është një krijesë e cila hala nuk është studiu deri në fund. Hala dobit, mësimet e kësaj krijese vazhdojnë shkencëtarët me i nxjerrë në mejdan. Dhe hala është një krijesë e pas studiume deri në fund. Genetika e saj. Anija e shkretinës tirët. Anija e shkretinës. E cida mundet në shkretin prej një anës me një anë tjetër, me të nxerë, me të bajt devja. Devja. Gjitha ekspedite deri në ditën e sodit që bën në për shkretina, krahas faktit që marrin xhipa, marrin cisterna, marrin naftë, benzina të ketë, pa tjetër ati me qenë devja. Se kretë këto mundën me dështu. Kretë këto mundën me dështu. Devja nuk dështon shkretin. Devja nuk dështon shkretin. O kry, ajo është mjeti bartës më i sigurt, më i sofistikum, më i përgatitur, më i fuqishëm, që sfidon gjitha teknologjitë e ditës sotit për në shkretin. Mos folmi për veti tjera që i ka, që është ilaç për kancere, ilaç për një që smuje. Me gjitha komponentet e veta. Vetëm të themra e devës të themra, deva themren e ka si singer, edhe pëso shumë e madha ja, themren e ka të butë si kur singeri. Qëto, si kur qëke e ka butë. Qështë, e shtyp themrën e devës, kur shkojnë dhe njëra, provojnë. Gjitha jo, gjallënes, re, në bisë nga. Shpullat, shtoj ka të buta, si kur syngjeri. Qatën të syngjeri kanë gjithë zdisa ilaqe për zdisa kancera. E Allah thot, edhe në qelin, se në sina e kemi ngritë, a kini po shtylla dikund në qelë, qka e mba qelën, qka e mba honën, djelën atë jenatë? A i me ndalë në ndonjere mushtri me një parke edhe me këshirë ka qeli, me po me thonë, la ilaha illallah. E Allahu në fund, a di shka i thotë njerëzve? Ua fi e më fusiku me feratu pësiru? More tja si e nalë në erë me këshirë vetën? Vetën me këshirë. Vetën me këshirë. Veç vetën të me këshirë, kime thonë, la ilaha illallah. Kjo së mundet me ndodhë rasisht. Mund pas ka kriju dikush. Unë u dashka mi thonë faliminderit që dikuj që më ka kriju qështu. Gjdo ditë u dashka mi thonë faliminderit. Një doktore, kini pa. Një doktore, shkon një therë në kom. E kije të gishti, një zorë qore, një dhamë të regulon. Po kur të ashofsh, e doktor, si a i mirë, faliminderit, shumë matë, ketë. Doktore, e njëri, e falëndëron, e respekton, e ndëron. Zotë i nderovë gjithë mjekë tonë, doktorë tonë, që kujdesin për neve, Allah ju dhash ymer dhe shnet edhe atimve, ama kur nuk i thotë faliminderit Zotit, që kripto tjera të mi ki dhonë. Ajo tje e pa, ta ata e veç pak, ndimoj, korrigjoj diçka, në moment, tisa e mirë njës ndaj ati, Allah që ty të ka falë, fune kry, nësë mi bo ati Allah të sejde, Allah në falë të nga përmirë softë. E i tha, a i kini menu në ere, ku shkon djeli, kur përëndon? Ku shkon? Këtu përëndon dikun tjetër lindë. Po si mundet aty me përëndu këtu me lindë? Ku shkon? Hajde. Ku është të shkenca, ku janë këtu? Njerëzit që mendojnë se dinë më shumë se feja, më shumë se Kurani, më shumë se suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe këtu Muhamedi sallallahu alajhi wasallam i nxit sahabët e tij me meditu, me mendu rreth krijimtarisë së Allahut azza wa jall.
rreth madhnisë së ti. Dhe ky meditim rreth madhnisë së Allahut Azhajal, neve na bën rob më të devotshëm, më të urtë, më të pëlqyer ndaj Allahut Azhajal. Mos e neglizhoni këto. Shenjat që Allahu na i kalon në tokë, të cilat neve na nxisin dhe na shtojnë hala më tepër dhe na forcojnë hala më tepër besimin dhe imanin Allahun Azhajal. Ku është e gjithë bota, ku është i gjithë njerëzimi që me ndalë lindjen e djelit nga perendimi? Hajde. Ku është gjithë teknologjia, ku janë gjithë ata mbretër, pushtetarë, të mdhej, që një ditë që është vrant, ta bëjnë ata me djelë? Hajde, a mundën me bo? A mundën me bo një gjithë tjilë? Andaj Ibrahimi Alisam, kur bo një polemik me faraonin e kohës së ti, kur lindi djeli, do shti ma në të djelit me bindat se Allahu është në fuqi maj madhe, maj fuqishëm se djelit, se Allahu është krijuesi djelit dhe honës. Manipuloj me inteligencën e ti, tha, kjo është Zoti jam kur lindi. Kur përëndoj djelit, tha, ja, unë zdu, Zotë që lindë edhe shkonë. A i mbet, febuhit e ledhi, kefar. Mbet pa fjale, i cili ka bojë qofar. I cili ka mohu dinin dhe islamen. Mbet pa fjale, pa laf mbet. Edhe djelit si djel, gjithë kjo krijesë e madhe, që vetëm me hi me shpjegu djelin në nxehtësinë, alo s'kanë mri, njerëzimi, alo s'kam rinë njerëzimi me ju afru djelit. Zdi sa larkësi të madhe, është larkësia ma e afer që kanë mujtë mu afru djelit. Jo, kaq kilometra, jo, kaq kilometra, si do qoftë, ato janë punë shkencëtarve, ato ma mirë në e shpjegojnë, po du tam, alo s'kam rinë njerëzimi me e deshifru dhe analizu deri në fund, vetëm djelin. Ky djel, kaq krijes gjigante që duket për neve, i bën sejsh dhe Allahot Azhajal. E ky njeri që asë gjonë nuk është në krasim me djelin, ky merë guzimin mos mi bo sejsh dhe Allahot. La ilahe illallah, Allah na vedisof dhe na udhzoft. Une nëse fillaj, hadithin nuk do të mundem të embaraj, edhe koha zaten na u ka afru, e janë bo 30 minuta, do të vazhdojmë inshallah ditën e djelin, pjesën tjetër të nasiatit, kurse të shtunën, në mesin tonë e kemi misafir, ligjerus, Hoxhën ton të dashër, mësuesin ton, Hoxhën Bekir Efendi Halimin, që çdo shtunë këtë Ramazan e kemi vendosur xhamit, e kemi ligjërues tonën Hoxhën Bekir. E kemi edhe hoxh tonën edhe mësues tonën, po e kemi edhe xhamat në kuptimin e plot të fjalës në xhamin Isabeu. E kemi edhe me antarësi xhamat në Isabek, edhe me hak hoxhë edhe kret. E Zoti inshallah i jep të mira dhe shnet atinve dhe juve të dashur xhamatni. E Zoti inshallah na e ban nasip që të shihemi ditën e nesër me si e si më mirë me vetë. Walhamdulillahi rabbil alamin.